Parashikimi i motit si do të jetë moti ditën e sotme 11 shtator 2024, rrebeshe shiu dhe stuhi të forta. Vendi ynë mbetet në ndikimin e kthjellimeve dhe vranësirave të shpeshta të cilat hera herës do të zhvillohen duke sjellë rreshje të pakta. Pjesa e dytë e ditës do të sjellë shtim të vranësirave në zonat jugore duke gjeneruar rrebeshe shiu si dhe stuhi të forta ere në skajin jugor, ndërsa zonat veriore dhe qendrore mbeten me rreshje të pakta dhe të izoluara. Kjo situatë e paqëndrueshme atmosferike do të vijojë në mbrëmje dhe gjatë natës. Temperaturat e ajrit do të pësojnë sërish rënje në të dy vlerat ekstremale ditore, duke u luhatur nga 10 gradë Celsius vlera më e ulët në qytetin e Peshkopisë deri në 29 gradë Celsius vlera më e lartë, e cila do të shënohet në Sarandë. Era do të fry mesatarisht me shpejtësi mbi 40 km në orë nga drejtimi kryesisht veri perëndimor, për pasoj në brigje detare do të kryojë dalgëzimi 2 deri 3 ballë.